Forse era forse di scatti un do, normal judo sport individuale e nistet si Kosova e cili koni komunitet jo shumë të madhë sportista vesë në sportin e judos, marë parasysh që një Rusi, një Fransë, kanë ndiku, Fransa i ka afer 1 milion judista, Rusia 300.000, 300.000, ne emi një numër simbolik krasu me këto shtete, po në anën tjetër, në klasmanë në përgjithshëm, kur njetë se kom mendu që do të vijë dita që Kosova edhe në këtë drejtim, ose më dhonë në përfundim në tabele, tjetë shteti i cili është mbi gjithë. Unë ashtu edhe kom postu në Facebook të ndrejten, për shkak se Loriana ka pas me garu sot për medalje dhe unë nuk jo marë shumë me statistika, po pas përfundimit luftës Lorianës, i kom shiku dy kategoritë e fundit, të cilat kanë qenë duke e përfundu edhe në atë e kumë pa që Kosova në qoftë se në finalin e fundit ka Rusi Rus fiton dhe ati Irlandez, atër ne du të jemi të parët në radhitin e kipore, të mdrejtën diçka jashtëzakonshme shumë interesant për shtetin tonë, sepse kjo do të bëj buj në mediat e huja, sepse gjithmonë dije që nga Kosova ka sportistë që kanë dalë individualisht të bëjnë rezultate, por që edhe në mënyrë, do të thotë që edhe si ekip shpallemi, ta them ashtu, kampion evropian, atëherë kjo është me të vërtetë diçka e jashtëzakonshme që ka ndodhur. Dritonë, nëse të pësë për motivin, do shta t'i nglonë si një pytje shablon, kështu që zakonisht të bojmë qka ju motivon, po me të vërtet juve duhet ju pyesim qka ju motivon ka shumë pas gjithë këtyre sukseseve. Okej, një sukses motivon për tjetrin, po ka shumë suksese. Apo ju motivon knatësia që e përjetoni pas gjdo gare në aspektin sportiv, apo fakti që po arrinit i gëzoni shqiptarët dhe kosovarët në veçanti, ku do që janë? Po, unë mund të them që është një gërshetim i krejt këtyre. Normalisht, shpesh i them vetës deri kur, sepse me të vërtetë është një lodhë jashtëzakonisht e madhe, edhe në aspektin fizik, po edhe psiqik, por tash kur po e shoh që gjithmonë po ka sfida të reja. E shihni deri tash kemi pas medalje elitare për meshkuj, tash kemi kampion evropian. Ndërsa kjo që ka ndodhur me ekipore, kjo është diçka, sikur më thonë, një teren i ri, një sfidë e re. Edhe normalisht ajo që e potencove që në këto ditë fështira për popullin tonë, në këto ditë kur krejt bota po përballet me probleme shumë të mëdha shëndetësore, e në veçanti na se jemi shtet i vogël dhe i varfër ekonomikisht, kur po e shoh që shumica e komenteve të njerëzve janë që ne me rezultatet tona po i bëjmë mundi mirë, po i bëjmë mundi mirë që ata të vazhdojnë të jetojnë në Kosovë edhe të veprojnë, të punojnë në Kosovë, se edhe prej Kosovës mundemi një arrit majat evropiane botërore. Atëre, unë nuk e di që ka motiv ma të madhë se kjo, me bo popullin ton të lumëtur me undi mirë, që po punohet në Kosovë dhe po veprohet dhe po arrien, do më dhonë edhe majat ma të lartë botërore. Atër, me të vërtet, kjo është ajo cila mu personalisht më shtyn të vazhdoj tutje, nuk e di deri kur, por gjithsesi që do të vazhdoj tutje, sepse kjo është ndjenja është zakonshme. Presojmë gjatë. Driton, a keni fillu me një vetën për gjecë, për lumëturinë e gjithë mbarshme në Kosovë, se është lajmi i vetëm i mirë, i gëzueshëm në këto ditë e fundit. Po më duket që do të me fillu ju me ndi përgjithsi në këtë aspekt. Bon, normal, tash kjo përgjithsia është thikë me dyteja, sepse përgjithsia rritë edhe hapsiren e punës, do më dhonë, du të me punu ma shumë për me mbajt nivelin, sepse nuk është letë. Këto që ka poja rrinë sportista tonë, me të vërtet është jashtëzakonisht fshirë me imri, edhe, po gjithsesi, kjo do të mbet një histori. Kosova është shteti ma i fuqishëm në gjudon evropian, e zyrtarisht në një kampionat evropian për të rritur, kjo është diçka jashtëzakonshme.